Opa, ai de tal que tal. Olha distância, jam sipas ligjit. Jam 3 metra larg, jam distancë sipas ligjit, mos e fol fare, po bëj punën. Jam avokat, po bëj punën. Mos më prek me dorë. Je në rregull ti vlla, këtë është shteti turpit. Këtë është shteti turpit. Bashkake në furgonin e policisë bashkake arrestoni njerëzit. E ku jeni ju këtu mer? E si arrestohet robi ke policia bashkake? Ku keni parë ju? Si futet furgoni e policisë bashkake robi? Më, e ku jeni këtu mer? Po e futet men policia bashkake tjetrit mer. Ku është para dëgjuar më? E ku është para dëgjuar të futet në furgonin e policisë bashkake robi? Ku është para dëgjuar më? Pse e prek me qafë, pse i gjuati? Pse i gjuati du? 12-6-23 Pse i gjuati? Pse i gjuati djeti? Firmoj numërin, për të firmoj numërin. Qërë do? Firmoj numërin u të. E pas, e pas. Hej, ju kemi firmuar numërin dhe të gjithë, ha? Vazhdojnë. Numrat.
I filmum gjithë numrat, vla. I kemi filmu gjithë numrat. Ore ka dashur aty, si e prek polisë me dorë dashur në vetër. U karoj dhe! Ja më një fakt të një i tje, ku është fashizmi! Po në rëzoni, po në mundoni! Rëzimi, në gjerë të drejtën e prej rëzë! Qa ndi dhe bomë? Qa ndi dhe bomë? Qa ndi dhe bomë? Qa jem? Në qa jem? Në qa jem? Qa kërë mo? Po jakutë mo? Po jakutë mo? Qa po e reston? Qa po e reston? Çfarë arrestoni? Nu am venit de aici. Policia ka blokuar rrugën. Sipas ligjit se kishit duhet të ishte atje. Te rajoni 1 quhet arrestim dy ditë atje. Fola, fola telefon. Jeni jo profesional. Na thoni akuzë për çfarë ju arrestoni? Po na lëshon tani. Akuza, fuma. Kenisi, zyrtare. Zyrtare që është kenisi. Po më kurdush. Jo, nuk vi me ty se s'dua të vi këtë ty. Nuk me do qemi të vi me ty më rëpuri dhe. Nuk ma thua si pas ligjit, vi u për të mështi. Po ma thua si pas ligjit, ma thua do. Êshtë avokat, si përse prek. Êshtë avokat im, ja ku e ka dokumenti. Po nga të foni person dhe tyra. Qarë do për me ti? A mu të ashtë një gosë? Qarë do ti për me që përdua haqë i minut? E, një sekund e ti në goqë, këtë potret. Qytetare e ti në goqë, është kamera e zyrës kamë? Është kamera e zyrës kamë? Jemi kërët të dyrën sërë! Se da mërë zëvlarit! Se mërë zëvlarit! Ja ku kam dokumenti, që të gosë të gjuruar! E kemi filmu?
mu me fyrë dhe me të atitin. Me numër me të gjitha.